Ndërkohë, do të shkoj fillimisht në Prishtinë, do të kem në një lidhje gazetaren Gentiana Hasani nga Index Online. Mirëmbrëma Gentiana. Gentiana, më dëgjon? Ja, nuk me sa duket Gentiana është duke shkruajtur. Gentiana, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në Now. Ti në fakt Gentiana ke mundur të marrësh sot një intervistë ekskluzive me babain e vrasësit, Granit Plava. Madje ke shkuar dhe në shtëpinë e njërit prej pjestarve të FSK-s, të forcave të sigurisë të Kosovës. Edhe ai një prej autorëve që tashmë është nën arrest. Sot kur kanë kaluar 6 ditë nga vrasja e Liridonës, cilat janë të rejat më të fundit nga kjo ngjarje? Çfarë ka ndodhur sot? Faktikisht, gjatë ditës së sot, me trejat e fundit janë që hetuesia, policia kosovare, sot ka intervistuar edhe njëherë babajnë e Naim Murselit, të dyshuarit, pra ish bashkëshortit të tashmë Liridonës ndjerë, Liridona Ademajt. Babajnë Naimit ka dhënë sot edhe njëherë një dëshmi para hetuesis, para ekipeve të hetuesis kosovare, lidhër me atë se në çfarë mënyre është rritur Naimi. Unë e bisedova para disa orëve, 2-3 orë me herët me babajnë Naimit, ai ma konfirmoj që vetë se ka dhënë intervistën para policisë e që tha që intervista ka qenë kryesisht e fokusuar pra në atë se si është rritur Naimi, me kë shoqëruar, e detajet të tilla që kanë bënë pak a shumë me fëmirin dhe zhvillimin e ti të Naimit ndër vite. Kështu më konfirmoj babaj Naimin, vizja atë faktikisht gjatë ditës e djeshme unë kam qenë në fshatin Cermjan, ku kam intervistu babajnë e Doracit, pra babajnë e Granit Plavës, zoti Murselin. Dyert të shtëpisë të tij ishin të mbyllura, është dashur që të presim dikur rreth 40 minuta për parë në nësot gjatë një ditë direkte pikrish me Euronews-in e cekat që ajo që kam boni me besu që zoti Murselin është brenda shtëpisë ishte tymi o gjakut, që ty mante nga shtëpia e tyre dhe që besova që ato është dikush, pavarësisht se gjithë banorët e fshatit na thonin që brenda shtëpisë së Granit Plavës nuk është, që nëna dhe baba i tij vetë që kanë dalë nga fshati. Pas insistimit arritëm që takohemi me zoti Murselin, ai hapi dyert e shtëpisë, ke tash me qenë shumë korrekte, ke absolutisht shumë ikpritës për ekipin tonë, si baba, si prind, ishte i shokuar me ata se çka dyshohet që ka bërë djali i tij Granit dhe në asnjë mënyrë nuk dëshironte që ta shfaqësonte krimin për cilin dyshohet që Granit ka bënë në trupin e 30-vjeçares Liridonës tashmë të ndjerë. Në disa prej atyre që ka tregoj në momentin kritik që Granit faktikisht është arrestu prej hetuesisë kosovare, ai ka qenë duke punuar në ndërtimtari, kryesisht viteve të fundit Granit ka punuar në ndërtimtari sipas prindit të tij dhe në momentin kur Granit është arrestu, babai i tij, zoti Murselin, nuk ka qenë në shtëpi, ka qenë në Kroaci duke punuar i njëjti po ashtu në ndërtim. Tha që nuk din absolutisht nëse Granit ka marrë para prej Naimet në këtë rast, me atë se çka i ka thënë edhe nusja e Granitit, me cilën ka 3 fëmijë, babai i tij Murseli tha se ajo nuk ka qenë në DNI se Graniti ka marrë para, as nuk ka si pasyre, nuk ka shfaq sjellje të çuditshme. Megjithatë një ditë pas vrasjes të Liridonës e njëjta u varros në fshatin Cermjan, ke shumë e habitshme për gjithë se qysh Graniti nuk mori pjesë në varrimin e bashkëfshatarës së tyre, se ajo ka qenë nusën ato dhe gjithë fshati në ceremonitë mortore ishin kaq lidhur me njëri tjetrin sa që merrnin pjesë, Granitin atë ditë nuk ka qenë në varrimin e Liridonës, se disa orë më pas armën e cilën dyshohet se është kryer krimi, policia ka gjetë mullare në shtëpisë. Do të thotë janë trejat e fundit që na vijnë, policia po jeton në disa pista tjera përveç atyre që janë bërë publike, megjithatë për shkak të ndjeshmërisë së rastit, unë do të konservohem në ata me tregu se çka po ndodh në hetim me këto, po nuk jam vetëm ato se çka po përfliten në media, po ka edhe pista të tjera të cilat policia po jeton në mënyrë që plotësohet kë rubrikoni plotësisht e asaj se çka ka ndodhur saktësisht me Liridonën. Dhe prandaj ka kaq pak informacione mbi arsyet apo jo? Pa, ka që pak informacione bi arsyet, njëra prej dyshime tjera është se në fillimisht Naimi e pranoj që ka jo para për me eliminu Liridonën, po ashtu edhe Granitin, në anën tjetër në seancën dëgjimore të prokurorisë për caktimin e masës së paraburgimit, vetë Naimi
ka dëshiru që më mbrojt në heshtje, njejt kam bo edhe, edhe të dyshumit e tjerë. Unë e sot i takova në gjukuar disa persona cilët të më tregun për sjellë dhe na ime gjatë gjukuar. Po, dhe cilë ka qënë sjellë e ti? Ka qenë shumë gjakto, thute nuk është bërë asgjë, nuk ka bërë asgjë, absolutisht sjellje normale, edhe nuk brengoj se i tha fare me atë se çka ka bo, ndoshta ka qeni për humbur, me gjitha të absolutisht sjellje normale për një krim ka shrend që ne që jemi jashtë, jemi shoku gjithë limo, ai që ka qeni në shumë që po dyshua që ka vra në anën e fëmijëve ti, të thët edhe në mënyrë kaq mizore. Në fakt, i ftoht duke i edhe në ceremoninë mortore, që është e vërteta, tani më erdhën në mendje pamjet që kemi parë. Gentiana, ti ke mundur të intervistosh babain e Granitit, dhe ne në insertin hyrës kishim një pjesë shumë të shkurtër të kësaj interviste që ti ke zhvilluar. Por me aq sa ti ke biseduar, a të tregoi diçka më shumë rreth arsyes që ai mendon që mund ta ketë shtyrë të birin ta bënte këtë krim, ta merrte përsipër? Ma tha një fjalit shkurt, tha për krejt këto që ka bo Granitit, tha veç na ime mund me ditë. Tha vetëm na ime denë se për çka e ka marë djallin temë, si pas ti e ka mashtru për me bo një akt të tilë. A i në gjdo frazë, në gjdo të dytën fjalit, thashte unë më nuk e kam djallë ato, a i më nuk është gjaki ime. Nëse ka bo që ta, unë e prej sot heq dorë nga prindrimi për të. Nuk tha diçka tjetër, për shkak që ju thash, kishte qenë kraci deri par dje, sa kishte ardhë në Kosovë, nuk dente asgjë, ishte i vetëm në shtëpi, nga se gruaja e Granitit kishte shku tek familja saj bashkë me fëmijët, ndërko nëna e Granitit, pra bashkëshortja, zotë Mursel, ishte në Austri tek njeri prej djemve të Murselit. Pra të thot, ishte absolutisht i përhumbur, thuaj se i braktisur prej gjithë fshatit, po edhe i shumë i shokuar me ata se çka ka ndodhur. E qartë, Gentiana, ndërkaq ti ke qenë dhe në shtëpinë e njërit prej antarëve të FSK-s, të forcave të sigurisë së Kosovës, i cili është dhe ai në arrest. Çfarë ke mundur të mësosh më tepër mbi rolin e tij? Kam qenë në shtëpinë e kushtrimit, me njëherë pas përfundimit të intervistës me zotin Mursel, shkova atje, takova nënën e tij. Unë mu më vjen shumë keq me pa një nanë në gjendjet e tij, se çuçi kam pa dje nanën e kushtrimit. Dhe thëtë e gjitha e alivanosër dhe në gjdo fjallë të saj që thashtë, në ato pak fjallë sa ka qire kuptushme se duke rënkuar për atë se qka i ka gjithë, thashtë që në morin qafë Granitit. Dhe thëtë folke non stop për Granitin që si pasaj Granitit ka marrë në qafë komplet. Edhe kushtrimin. Ajtë është e dekret situatën. Po, në ndërku, aje të regaj që Naimin e ka djallë të vlajtë, dhe të lidhet ngushta familjare me të, po edhe nuk thashtë diçka tjetër, përveç që në gjendje absolutisht shumë të rëndë. Unë thashtë, mu më ka ardhë, jashtë amë shumë keqë, që djejmë gjendje në situatë të tjilë, me pa një nënë që rënkan ka qëmë për djallin i cili për dyshohet që ka qenë bashkëpunëtor, pra në vrasin e 30 vjeçarës, që Redona Ademajt. E kuptoj, Gentiana, nëse ka diçka, ndonjë informacion tjetër të fundit për para se ta mbyllim të lidhje bashkë? Jo, diçka tjetër nuk ka, trejat e fundi thash, janë këto, nuk ka diçka tjetër, ekipet të UTS-is, ne përshpresoj që shumë shpejt, ndoshta dhe të ketë mundësi që edhe para përfundimit të paraburgimit të caktohet seanca e parë, po presim, të shohim se çush po shkojnë trejat zhvillimit këto, e di që UTS-ia ashtu i hetu edhe disa pistat të tjera, po flitet shumë në opinionin publik, unuroj shumë që të mos rëndohen shumë familjet e përfshira në këtë rast, parë familja e tashmë të ndjerës, dhe nuk dëshiroj që të lëqohem në deklarata, mi gjitha ta, e që ka kemi konfirmu mësët, është që vlaj i Naimet është intervistu edhe njerë për ekipëv të UTS-is, në anën tjetër Naimet gjatë seancës janë këto burimet e konfirmuara për caktimin e masës e paraburgimet, është regu absolutisht gjatë të aftuaj se nuk ka bërë asë një krem dhe i gru, asë më cilën ka kaluar dhe të vite jetë, dhe nënës fëmive të ti. E qartë, Gentiana, të falenderoj shumë për këtë lidhje dhe të uroj punë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit.